edhe OPG të krimit ekonomik, edhe në mosh të thyer, që ishin atje prezent, njërin e kam njohur mua te Hotel Dajti, dhe e njoh personalisht. Dhe ishin atje që fotografonin të gjithë edhe të gjithë njerëzit që po merrnin pjesë në protest, dhe çuditërisht, kjo polici, nuk arriti dot të ruante mbarvajtjen asaj proteste, të bëjë një veprim i cili nuk është bërë në 32 vite. Unë nuk mbaj mend të jetë goditur në një lider në protest. Unë kam marrë pjesë në protesta dhe kur ka qenë Berisha në pushtet, edhe tani që është në opozitë. Kam marrë pjesë në protesta dhe nuk kam parë të goditet një lider në atë farfesë që godit aty. Brisi, po, mbaroi ide. Jo, të ishin fajnë bodyguardët. Zoti Berisha dihet që është njëri që edhe kur ecën dhe kur lëviz, edhe bodyguardët ruajnë një lloj distance, sepse ai takon këdo dhe nuk ka bërë ndonjëherë vaki. Dhe çuditërisht ky individ çuditërisht, për çka kemi fol dhe me ekspert, as telefon, as portofol, as çelësa shtëpie, as lek, as gjë në xhep. Nuk ka patur asgjë me vete. Asgjë. Ka dal nga shtëpia pa asgjë. Dhe ky çmënduri që i del kartela, ai mjeku që ka lëshuar atë vërtetimin që për mua duhet të merrej pyetje sepse ka lëshuar një vërtetim duke ska dhe ka cituar dhe flet për një trajtim që ai ka marrë dhe një spital. Ja, se do merrem Brisi, do merrem dhe me këtë gjë, se dua ti marr pak me radhë gjërat. Po. Plot histori me radhë, në fund fare ky me ta mendore kërkon dhe avokat.